Betejë e Skënderbeut me UEFA në tashmë është në fund të një kalvari të gjatë pritjesh. Pas seancës dëgjimore, pritet vendimi përfundimtar i CAS, ku në valle është ardhmja europiane e klubit korçar. Orges Shehi shprehet i bindur se përgjigja do të jetë në favorin e tyre, pasi është i bindur dhe i vetëdijshëm për atë që ka ndodhur. Sigurisht që e presim me interes të veçantë. Është kohë ta fshijmë që është ka një domethënie shumë të madhe për ne. Dhe duke qenë seanca u zhvillua, jemi me aq dieni sa kemi dhe aq dieni sa ka vënë drejtuesit që ka qenë atje, është seanca që ka shkuar pozitivisht. Edhe duke ditë që kjo seancë përfundoi, presim tani vendimin, por paktën jemi të qetë sepse seanca u zhvillua, sepse kishte një vit që është hyrë. Nuk di asgjë më shumë, por di atë që thash pak më parë që drejtuesit ka dalë pozitiv nga seanca. Ne vetë jemi besim plot që duke ditë se për çfarë bëhet fjalë, jemi besim plot që çdo gjë do të shkojë në favorin tonë. Kështu që presim atë që është ai mirë për të gjithë ne. Në anën tjetër, trajneri Bardhekuq ka folur edhe për ndeshjen e radhës ndaj Laçit dhe mundësinë që ka Skënderbeu të arrijë Europën përmes dy kompeticioneve ku është në garë. Kupa dhe kampionati sipas tij kanë të njëjtën rëndësi. Ndeshja e radhës, ndeshje me shkallë fuqishmërie shumë të lartë. Për bardhë kundërshtare që do të bëhet çmos për të marrë maksimumin, kështu që jemi ndërgjegjshëm na pret ndeshje e vështirë. Faza në cilën është kampionati, sepse dihet që edhe shumë pak javë kanë ngel dhe ndeshjet janë shumë të forta për shkak të objektiveve që kanë klubet. Dhe këto janë disa nga ato pikat që bën këtë ndeshje me vështirësi të lartë. Skënderbeu luan nesër në transfer ndaj Laçit takimin e radhës në kategorinë superiore me shpresën për të mbyllur sezonin brenda objektivave minimal të përcaktuar nga klubi.